Më 9 qershor, deputetët e Kuvendit të Shqipërisë do të votojnë për raportin e Komisionit Hetimor Parlamentar për shkarkimin e presidentit Meta. Konferenca kryetarëve vendosi të japë kohë deputetëve që të njihen me të gjithë faktet e përmbledhura në raport, ndërsa kreu i grupit parlamentar të PS-s, Tauland Balla, tha se shkarkimi ose jo i Metës do të vuloset nga gjykata kushtetuese, e cila është plotësisht funksionale. Gjykata kushtetuese që do të vlerësojë nëse shkeljet e konstatuara nga ana jonë, janë shkelje të rënda kushtetuese, të cilat hynë në parashikimet e nenit për katës kushtetutës për shkarkimin e presidentit. Dhe unë nuk do të bëj asnjë koment lidhur me këtë çështje, deri në momentin që do të shprehet gjykata kushtetuese, sepse ai është një institucion i pavarur. Dhe na është dashur shumë punë që ne të kemi një gjykatë kushtetuese funksionale, sepse duhet mësohemi që vendimet e gjykatave janë vendime të formës prerë dhe ato nuk interpretohen ose nuk komentohen nga politikanët. Duke ju referuar deklaratës së mëparshme të Ramës, Balla tha se nisma për shkarkimin e Metës nuk vjen për të marrë institucionin e presidencës, por për ta shiruar atë nga pengmarrja. Madje Balla tha se emri presidentit të ri do të dalë nga dialogu me opozitën. Iniciativa për shkarkimin e presidentit ka ardhur si një nevojë për të çliruar presidencën nga një pengmarrje dhe nga një abuzim i patolerueshëm me detyrën nga ana e presidentit aktual. Dhe natyrshëm që procedura për zgjedhjen e presidentit të ri sigurisht do të kërkojë kohën e vet dhe pse jo të jetë pjesë e një pakete të rëndësishme bashkëpunimi edhe me opozitën e re. Pas tre javësh diskutime, Komisioni Hetimor miratoi unanimisht raportin përfundimtar për shkarkimin e presidentit, ku vëreti se Meta ka shkelur 16 nene të kushtetutës. Presidenti Meta refuzoi dyherë praninë në komision, ndërsa e cilësoi atë të jashtëligjshëm. Sipas nenit 88 të kushtetutës, Kuvendi duhet ta miratoi raportin në fjalë me 94 vota pro. Më pas, fjala e fundit i mbetet gjykatës kushtetuese.